Emision e 77, thojnë një fjallë urë popullore. Fjallët e halkut edhe birat e gardit nuk nalën kur hish. Ka ma gardhe, këtë zhida i kanë qitë. Tlap, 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 tërem. O, ka dole. Une? Dole a pinonës. Që pinonës, hej. Po thëmë, me qka erdhe? Une? Po. Erdhe me rakit. Që të më kanon, për rrezi, e zbita erdhe por. A jetu e po që pra pengon e mision? Jo, ma qëm t'ju pengu, nësë jo pengoj për shkoj, une? Për rrema që du të me shkuë, se pra pengon? Jo, ma qëm t'ju pengu, për du me t'kallëzu Simon Prishtin. Po? Pa edhe jo mor me thy pak. Që që me thy kërme me thy? Me thy monotonin, si qënë tjertë. Po? Po të rrema. Po, Basile, më qëfar me palidhe se ka rini kësë, hej? Më palidhe e rini, po e mor me thy që ata monotonin e se s'pa rjetë e shpina. Thejnë katun vlatje me hekra me dishka. Pa thejnë për katun o djali mirë. Katë e gjuje për i katë i dy të thejhe dishka. Po në e rran për ishtin, po? Më ka ndonë një farmerzije modhe. Qka bo, a ka shkele kështë kjera? Jasë, bëjmë e t'kallëzu ju mërzit. Po, më në burë më së mërzit. Isha për 700 vena, se më kështë duhet mu qaja. Që të në dy vena më t'prej bolla për shfa 700 vena. Qka bo, qka bo? Po, më rështë e se për t'mërzitje dhe ty shpa mëjmë e t'thonë. Po, më rështë më të ranove, qka bo? Po, smujmë e t'kallëzu. Po, më rështë qka bo, më zban Qisht hupi, qa bo tani? Më hupi, me Barcelonën më hupi qata qashtu. Edhe qka ndodhë tani? Shkova në stacion policis, hina mren. Më shtenë mren ato tha, ole qëtu, merken pyte një farë, togjerja, pederja, shdi që qëtë. Qe pederi, togjer. Po te qashti peder. O, Basali, togjer. Po te peder qashti? Basali, T-O-G-E-R-I, togjeri. Po te togjeri, pederi. O, Basali. E bre? Në falidhje? Janë ishi të monë pytje, tha Agjashali, tha kure ke vrejt se t'ka hup qodra? E tha shvaloj brebaq, se u nalëshirë, thash hajta nolit asht i mren, se kisha pas qodrëm, kisha pas hup! Lije bre, Basali, se ta blejur e një mësë më shërdo, tha që e ka në Prishtina, po? E mirë, Basali, se që e ka kësi femra është mira në Prishtin. A mute se t'i këgja i ka në rrimi, a mute në e sa me nëzon kallë? Shumë, ma më shë qenë, o, kur kanë zonë që kësë ali i femë në këtë njëherë, vëqë ku është jënë zonëke. Edhe plus asoj tonë vishin ma lepshin farmin mund të salihi. O, luja, bas sali, luja, ti ki qef kështu edhe vipan, përshinë në këtë vipat. Farbra më shumë që dhe qëtë, ta shi ardhë, në mëna pengu, ta shpë të pjusën. Ki qef edhe vipa këngtora, pa di këmpe këngtore. Shumë i bre, ja bre, mësë qene, ashtu, mësë... Fol bre, bre, sali, mësë pa këmpe. O, pak sa botën kështu këngtoret e reja që shenë bërë. Si këtu kjerët e reja. Që ju si kjerët e reja? Për të mira mi po, për krejt plastik. Kogja t'i koke i dyshim për mduker, pëse bre po vjetë ka shumë, a je polit, a shka drejt që i e, shka punen bre bashkë një të për vjetë? Unë jem Basali trafikant. Që për trafikant? Po dhe të shkolla kom një trafik shes aty fara që t'anë. Aha! E për, ma si përshit që fara të trafika, a je pak ma në rjedha dhe je i qytuit, kaldëm ti mu, pëse në të ministri tona në Prishtin nuk po ko që si farë afera seksuale si në vërë tjera. Që, borri, plak afera, bjene seksuale. Po du me ditë edhe unë, bërë. Po pali dhe skorin i këtë. Po pëse du me ditë. Unë me pas afera seksuale, ku, këtë një shumë jenë teze që i ka dojës djoli miqës. Të pënu atë. Po normal. Basali, kaldëm e sti i pak ma i vjetër, për këtë një herë se Shok nuk isë troll janë ata shok se ta dojnë të mijen, ma shumë ta dojnë nonën. Ta unëna? Ja, nonën pa thamë pëtër. Aha, për që si, jo, mirë, Basali, kalëzën ati, a kur këna me hinë be, na, këna me hinë be? Kur i na hinë anë be, as Amerika su hinë be, se na gjithë mund i na hinë be. Qysh? Gjithë mund kemë bo be, pasha babën, pasha nonën, pasha dojen. Pasha të zokin, gjithë mërë kemë bo bërë, në bërë në kohë. O, Basali, nuk po thomë kështu në bërë, me bo bërë, pasha nonën, pasha bërë, me bo bërë, në bashkimin evropian, po thomë.
Na kurs kemi hi bashkimin evropian, mas pori duhet grave tua na mja heka fjallin. Nam që shi e ti, nam që shi e ti, nam që shi e ti. Paja hek, të ka bashkim evropian të njeme. Hadi këtë, hadi, hadi, ngam. E kalzen edhe diska për fund. Edhe për fund se ka qef edhe publiku i Gjermedi. Vizat, a kam na hek? Qore na minë zipi morëm e pëthu më na hek. Ja breja, kam fjallin kështu na hek, s'ki nevoj më shku me morë heq, veç del me leshe fjim e pasport. E, shalihi e di daten. Hadi kalzen ju, kalzen. Ja, ja, unë e di daten. Hadi të folë, kalzen. E di dhe ti daten. Jo, mos e di, pasha zotin. Unë e di daten, ti e din daten, kejt e din daten. Hajde, pasha bacin, se janë nuk e di mërë daten. Janë një në krismen. Ma, mërë, se nuk e di daten, më të bërë. Ja, ja, ti në krismen. Donet me tërë këtë bukuri, që është dorë vendore. Ama krejt vendore. Pasha vendore. Sofa 233 euro. 233 euro.